Do me ma prishën gjakun, ma prishën gjakun, nuk dua, do me thënë, unë demokratëve nuk dua t'u thres, do me militantëve, se ja, nuk dua militantëve demokratë, se nuk dua t'i barazoj me militantët mavi, e kupton, që t'u thres, të ri. Në fakt tak e kanë, sepse do me pa pikën e turpit, pa pikën e turpit, do me thënë sot, di edhe sot, Gjoni këtu, në jini njerëz, në jini njerëz, po e shpjegoj, në jini njerëz me pak tru, me pak, nuk di unë tash. Tani, nuk dini të ndani shoqërinë nga, nuk kupton? Pse? Tash unë era në protest. Tani, Ervini, që sa dola nga Bigu më morin telefon, kam folur, jam takuar, si shok, pa lidhje fare, do më kam, në burg i kam vajtur, e kam mik, okej. Ditën e protestës, ku je, në filan vend, e ngrëm buk, pim kafe, a e dalim, dolëm, edhe tani, dolëm aty, në protest, dolëm në protest tani, tani ju shikoni me këtë del, me këtë, tani, unë nuk do bëhesha legen, edhe s'kam frikë, ose të bëhesha legen, dal të iki unë ose mos më shikojnë këta, tash unë dihet kush është Rivenozi, ë. Tash unë jam anti-Rama e qia rob e kam një jetë, kupton ti, ë. Tani filloni ju të bëni ju sa ardhucka aty, të filloni të bëni nga këto, jo çdo ti me Salijanin, jo pse del me këte, jo po pse kshu, jo po pse edhe, Are, po mblidhni momentin e kokës për zotin e madh tani. Ore, lere, po që kini këto më bëjnë më keq se socialistët tani. Edhe në protestë, po erdhe me Salijanin, po pse me... Ore, të gjithë jemi për një qëllim, anti-Ramë, të gjithë jemi të rrëzojmë Ramën. Tashi me njeri që ndajnë të ndashy tani tër ditën. E ngra piva kafe dhe tashi të tregosh afrikacak. Ti thesha do iki unë se më shikojnë me ty, do iki të dal ande dhe të dini ande nga qendra, të takoja njerëzit, të bëhesha si legen. Edhe mund ta bënja, do gjë Po unë jam unë, do me thënë në kuptimin që duke ditur që kush është Vrenozi, kështu që mos bëni Vrenozi është Vrenoz. Tani ti si militant demokrat ke një jetë që do më mbështete, më thua bravo Vrenoz për çdo gjë që bën, dhe në një moment që ty nuk të vjen mirë se thua e, do me s'ka rëndësi ta zesh në gojë emrin më. Ore ishim në protestë, më, a ishim në protestë, kaq më vlla. Ishim në protestë tani, pse ishe me këtë, pse ishe me atë, po jemi njerëz më tani. Po e ngrëm o drek, pim kafe, don nga lokali ikëm bashkës. Tani si tregojsha unë, tregojsha legen. Tani ika unë ere, ika të mos më shkojnë me ty. Po jo, po jam njeri jo, të zi. Tani jo këshu juve tani. Po jo më këshu se s'kini, kupton o. Plus tjetra, që unë gjithmonë e them, s'ka lidhje me emra politike, po unë gjithmonë e them, si do vazhdojmë këshu? Janë tërë ata njerëz mo, e, po janë tërë ata njerëz që, unë nuk e di, do me thënë, kupton o. Por me protestën duhet që deputetët të bëjnë diçka. Duhet të hynë në një grevurie, a nuk e di. A të marrin karrigen e të ulen përpara kryeministrisë mo, dhe të mblidhet populli, po e mo, dhe me protesta me zë, asgjë si bën ati kemi provuar 12 vit, mo, ba. Tani si i bëhet, nuk e di unë tani. Male me skandale, prap dalim aty, idh pe shashka, idh atë filluan tani si me lulin. Idh pe shashka, idh tym këta, gase qarë kot. Qarë më, qarë është më kot, qarë sot. Sot asgjë, çdo gjë normale. Jo, ma vlla, duhet një diçka grevurie të bëhet për ditë mo, të mbajnë njerëzit në tension nga grevurisë, për ditë, për ditë, për ditë, për ditë, të vinë aty, ca të vinë, ca të ikin, të mblidhen, o pop. Kështu bëhet, ndizet populli njërin tjetrin. S'keni byth, s'keni byth për grevurie, ju deputetët. S'kini mo. Kështu i që drama vërtet. Të na sillni ne aty në protestë, kupton ti? Edhe ta anë fara e të ikim, e të hedhin pes gjera aty, të na hedhin tymra ata edhe qarë. Edhe qarë, edhe Rama është kryeministër prapë. Portikali.